Zbardhja dinamika e vrasjes së 17 vjeçares Grisela Gjikola dhe plagosjes e Erion Bengës brëm në zonën e Laprakës në Tiranë. Grisela Gjikola dhe Erion Benga sapo kishin dalë nga një lokal dhe kur kanë hipur në makinë, autori, një 19 vjeçar nga Puka, i ka qelluar disa herë me pistolet. Sipas dëshmitarve dhe pamjeve të siguruara nga kamerat e sigurisë, autori kishte kohë që po i ndite viktimën dhe të plagosurin dhe sapo kanë hipur në makinë, ai ka hapur zjarr. Erion Benga i ka dhënë gaz makinës për të shpëtuar atentatit, por 19 vjeçari i ka qelluar nga pas, duke lënë të vdekur Grisela Gjikolën. Më shumë se 4 të shtëna janë dëgjuar në vendin e ngjarjes. Menjëherë pas atentatit, autori është larguar nga kjo rrugës në këmbë, i ndihmuar edhe nga një shok i tij. Ndërsa Erion Benga, pavarësisht se ishte i plagosur, i ka dhënë gaz makinës për të çuar në spital Grisela Gjikolën. Kjo është makina Mercedes-Benz me të cilin po lëviznin Erion Benga dhe Grisela Gjikola, siç dallohet edhe nga pamjet e siguruara nga Report TV. Xhami i pasëm i makinës është i thyer për shkak të plumbave. Banorët shprehen se pas të shtënave, pan disa njerëz që umblodhën, por autorët ishin larguar. Ndërkaq policia ka arritur të zbardhë edhe shkakun e këtij konflikti. Mësohet se i plagosur Erion Benga dhe 19 vjeçari me origjinë nga Puka, e banues në Paskuqan, janë konfliktuar edhe para një jave dhe shkak ka qenë ngacmimi i 17 vjeçares, që prej disa ditësh ishte lidhur me të plagosurin. Tashmë 19 vjeçari është në listën e personave më të kërkuar në vend. Policia ka ushtruar kontrollin në banesën e tij dhe në zonat ku ai dyshohet se fshihet, por deri më tani nuk ka asnjë gjurmë për vendodhjen. Në kërkim është edhe personi tjetër, ende i pa identifikuar, që ka ndihmuar autorin të largohej nga vendi i ngjarjes. Kamerat e sigurisë kanë ndihmuar policinë për të identifikuar autorin, të cilat kanë filmuar momentin e largimit të 19 vjeçarit nga Puka. Gjithashtu, policia dyshon se autori dhe Erion Benga kanë qenë te njëti lokal në Laprak, prandaj kanë sekuestruar edhe aty kamerat e sigurisë.